Gjatë dy viteve të fundit, kompanitë në vend kanë përjetuar një situatë të mirë financiare, e cila reflektohet e zhvendosja e dukshme nga kreditë afatshkurtra për nevoja likuiditeti të kreditë afatgjata për investime. Tendenca është më e fortë e biznesi i madh, i cili në këto dy vite ka shijuar një situatë mjaft të mirë likuiditetesh për shkak të çmimeve të rritura. Dhe është pikërisht biznesi i madh ai që ka ulur këto dy vite kërkesën për kredi, ndërkohë që kemi ngadalësim të rritjes për të mesmin dhe rritje më të fortë për të voglin. Tendenca vërehet qartë po të analizohen treguesit e qëllimit të marrjes së kredive. Ku shohim një prirje të fortë drejt kredive afatgjata e ritme modeste rritje të atyre afatshkurtra. Sipas të dhënave zyrtare të Bankës së Shqipërisë, nga 39 miliard lekë në janar 2022, huaja në monedhën kombëtare e biznesit për kapital qarkullues rezulton 40.3 miliard lekë në fund të tetorit 2023, me një rritje prej vetëm 1 miliard lekësh. Më e fortë është rritja e overdraftit, e cila nga 40.3 miliard lekë në janar 2022 rezulton në 52.8 miliard në tetor 2023. Rritje graduale ka pasur edhe kredia në lekë për blerje pajisjesh nga kompanitë, e cila gjithsesi ka shënuar rënë të fortë vjeshtën e këtij viti pas një rritje të ndjeshme muajt e verës. Ajo në fund të tetorit rezulton 29.8 miliard lekë nga 49.5 miliard në janar 2022. Ndërkohë që duket se kanë shkëlqyer investimet e kompanive në pasuritë paluajtshme, nga 34.1 miliard në janar 2022, kredia e bizneseve për blerje pasurisht paluajtshme rezulton në 60.1 miliard në fund të tetorit. Ecurit janë të përafërta edhe për kredinë në monedhën e Përbashkët Evropiane. Ekuivalenti kredisë në euro për kapital qarkullues, i shprehur në monedhën tonë kombëtare, rezulton 28.5 miliard lekë në tetor 2023, nga 31.5 miliard në janarin e vitit 2022, ose nga afërsisht 300 milion euro ka rënë në 280 milion euro. Overdrafti në euro ka shënuar një rritje të lehtë, nga 42.2 miliard lekë apo afërsisht 420 milion euro në janar 2022. Ai rezulton në 44.8 miliard lekë apo pak më shumë se 420 milion euro në tetor të vitit 2023. Ndërkohë që edhe në rastin e kredisë në valutë është huaja për blerje pasurisht paluajtshme, ajo që ka pësuar rritje mjaft të fortë. E shprehur në lekë, totali i kredisë në euro rezulton 90.1 miliard lekë në tetor, nga 75.1 miliard në fillim të 2022, ose afërsisht nga 750 milion euro, është rritur në thuajse 900 milion euro në më pak se 2 vite.